thirr një kovend për një vot besim. Dhe nuk besoj që ka diçka tjetër. Mirë, dhe çfarë presni nga dita e nesërme? Nga dita e nesërme nuk pres lajme shumë të reja, në kuptimin të LDK-ja. Do të ketë një kontinuitet. Pra, rikonfirmim të liderit? Paka shumë kom një farë satisfakcioni personal, sepse në studion tuaj më herët, kur disa kolegët mi, apo moderator, apo gazetar, apo analist, shpreshin se kryetari i LDK-s ka dhënë ndërheqje, unë isha ai që thash nuk ka dhënë ndërheqje, sepse shihej nga ndëgjimi i asaj deklarate atë ditë pas zgjedhjeve se ishte i gatshëm të ofron ndërheqjen, po jo të jap ndërheqjen, që janë në fakt dy koncepte shumë. Pra, ju e lexuat që në fillim? Unë e kom lexuar qysh në fillim. Sepse duke marrë parasysh këtë strukturë heqëse që ka tani Lidhja Demokratike, që shumica prej tyre janë antarë të ri, që në fakt nuk kanë ndonjë përvojë të madhe në Lidhjen Demokratike, apo nuk kanë kaluar ato strukturat nga junior, si thojmë ne, në senior, apo ato shkallet e senioritetit, ata janë shumë të kënaqur me pozicionet që kanë dhe sado që janë të rinë në moshë nuk shprehin ngadishmërinë për ndryshime. Mirë, do flasim për ndryshimet, por paralelisht ka ndodhur diçka tjetër. Abdullah Hoti, ish kryeministri i Kosovës, nga figurat kryesore të LDK-s, ka shpallur kandidaturën për kryetar. A presni që nesër shqyrtohet kjo gjë? Me të plotësoj edhe përgjigjen e parë. Këta mendojnë që kanë bërë ndryshime të mjaftueshme, kjo strukturë heqëse që është tani, dhe mendojnë që janë në proces të ndryshimeve çfarë ata i mendojnë, dhe nuk konsiderojnë një ndryshim të ri, qoftë strukturor, qoftë organizativ, qoftë me persona, nuk e shohin si diçka që duhet të ja vlenë. Kurse sa i përket kësaj pyetjes së dytë, është një formë e re e vetë paraqitjes së një kandidati për kryetar, që në fakt ai ka shprehur një ndjenjë të mosbesimit nga udhëheqja aktuale, që edhe pse është pjesë e saj deri diku, dhe në një mënyrë ose tjetër qoftë ka shprehur gatishmëri për të udhëheqë Lidhjen Demokratike në këtë formë direkte të marrjes, duke marrë parasysh situatën ekzistuese, qoftë ka ndonjë marrëveshje eventuale me ndonjë strukturë brenda LDK-s që do të përkrahin. Mirë po, nuk e shoh një formë e cila mund të realizohet lehtë. Pa marrë parasysh nga ambicjet individuale të tij, e drejta e tij apo shkalla e meritokracisë së tij në Lidhjen Demokratike, unë mendoj se një gjë e tillë në kuvendin e nesërm është i pamundur, jo që të realizohet, po as që do të diskutohet, besoj. Por zoti Ramosaj, nuk është vetëm zoti Abdullah Hoti, i cili ka qenë kundër që zoti Abdi Gjiku të vazhdoj tutja, e ka quajtur, ka qenë një tërheqje dhe si tillë e konsideron, ka qenë edhe zonja Hikmete Bajrami, ka dhe zëra tjerë brenda LDK-s që janë të pakënaqur. Janë të marginalizuar, thani? Jo, shumica prej këtyre që i përmendni ju janë në një farë mënyrë janë shkollë njëjtë. Nuk po du me përdor një term që përdorin këta të hujt, thojnë, këtë shprehen Benjamin. Faktikisht, dikush është Benjamin më i vjetër, dikush më Benjamin më i ri të shkollës së Mustafës. Kështu që nuk shoh aty ndryshime të mëdha në kuptimin konceptual të zhvillimeve në LDK. Mund të kam edhe gabim, ndoshta, por perceptimet e mia mundoj të ndërtoj nga
nga jashtë, jo nga brenda. Dakor, nëse më lejoni, tash kjo është... Por atë logjika ime në këtë drejtim është se në qoftë se këta janë të bindur se duhet bërë ndryshime, ndryshimet nuk bëhen në këtë mënyrë. Si bëhen ndryshime? Dikush tjetër marë syshme është të mobilizon deg ose delegat të Lidhjes Demokratike që të kërkojnë zgjedhje, se përmes zgjedhje u mund të vish në asi, ose të kërkosh llogaridhënie të kësaj strukture udhëheqëse që në një mënyrë ose tjetër mban përgjegjësi për rezultatet e tanishme. Mirë, zoti Ramosaj, ka 20 vjet që LDK nuk fiton zgjedhjet. Realisht, nuk del partia e parë. Dhe të kurrja e fundit i e pasoj realisht një parti jo më qëndrore. Pra, tani gara kryesore për vite është vetëvendosje PDK realisht, nëse shohim. Pra, nëse ne përfundojmë me këtë, duke qenë që ju po thoni që ka Benjaminët që i përmendet, nuk bëjnë ndonjë ndryshim të madh, dhe kur janë kundërshtar ata janë të soi të njëjtë, nga që po kuptoj nga ju. A i bie kjo që LDK është kjo, pra nuk mund të del përtej saj? Kjo strukturë momentale që është, si strukturë udhëheqëse, qoftë nivel qendre, qoftë në nivel të degëve, nuk e shoh se mund të bën ndryshimin e madh. Dhe mu për atë, unë jam i bindur se edhe ata vetë kanë kuptuar pozicionin e tyre. Janë të vetëdijshëm për fuqinë e tyre, qoftë politike, qoftë intelektuale, qoftë organizative për me bë gjëra më të mëdha, dhe mu për atë janë të kënaqur me pozitën e ekzistuese. Po pse po thoni kështu, kur LDK megjithatë ende vazhdon të krenohet, për shembull me kuadrot e saj, me profesorët, a ka mbaruar koha e profesorëve të ekonomisë, sidomos që është krenuar për një kohë gjatë LDK? Profesorat janë politikanë të dobët. Në përgjithësi, kjo e thom nga përvoja. Nga përvoja politike, edhe nga përvoja vendeve tjera, nga përvoja njerëzve tjerë, jo veç nga përvoja tona. Sepse shumicën e rasteve politika është këmishë ngushtë për profesorat të mirë fillt. Profesorat që edhe në shkencë nuk janë aq të mirë fillt, mund të bëjnë edhe politikën mirë. Mirë po, duke u nisur nga fakti se një pjesë e udhëheqjes e LDK-s, mos të them kryetari i LDK-s, Abdi Gjiku, është i kënaqur me pushtetin në nivelin lokal. Kjo pjesë ja plotëson atij atë mungesën e marrjes së pushtetit në nivel qendror. Mirë po, në qoftë se një delegat nesër do të më mendu drejt për një parti që është pjesë e saj, pyetja e parë që ish dash t'i bëhet asaj udhëheqje, se nuk duhet t'i personalizoj çështjet. Individualisht për persona nuk po flasim. Po flasim për funksionar, për udhëheqës, për individ të caktuar në kuptimin politike, jo si persona. Absolutisht, e kuptuam këtu. Së pari ishte dasht një kryetar dege ose një delegat t'i bën pyetje udhëheqjes aktuale, a jeni të kënaqur me rezultatin e fundit? Unë jam i bindur se përgjegjja e tyre nuk mund të jetë që janë të kënaqur. E mu për atë, në momentin kur thonë ata që nuk jemi të kënaqur me rezultatin, atëherë